andere Bursch, ihm was hast, der der Schirm, Schapit, keine Pillen, ein Jungenes, mir ist geboten. Wie die Mutter das Kopf? Du bist geboren, man, gib mir den Kopf, man, sonst fickt die Mutter. Nimm es mal, da bist besser, du oder so. Psch! Bursch, sehr meine Kollegen, ich groß. Oh, mein Handskotchen! Oh, Burim, so große Paljaschta, ni no min abekse, Koffer Tommy. O be pasha zote një ka një ekseso gale parti, i po tjonce unë tjonce, bash kras. Halo, më në mishë bëmëzi. Më në mishë bëmëzë. O, shimë qa, o, o. E i shverë ma në mëmër si dure shimë qa pishkene, pishkene. O, qere be bërfen, o. O, be cicën, o, parti i tabi. O, voç mi të mirë bumë dhe duar e tunë të du. O, shlek shi njop. O, do të faltir zifër vimin koqen. O, o, baby, ma të matë. O, be niga ka qivë qapilën e nënës. O, hytër gjep bumës, bise më shkjep. E, parlojtë e misën fodonë të në vekë kofër Tommy. Në këllëtës një me usta. Tricky! Wow, that's sheep, Shannon, and we're going to do for ladies. What's all this salty tackle? Put that sheep, Shannon! No! What's in the bitches? Hey, boss team.